بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. Distancimi ndonjëherë nga disa familjar po i shuan problemet, por po krijon raportet ftofta si të gjejmë mesin. Distancimi edhe ftofja raporteve. Do të më kuptoni se që distancimi çka i bën? A i bën që ti mos më fol, mos më vizitu, apo i bën që me vendos një dozë të seriozitetit të shtumë në raport me të? Nëse ka të bëjë me distancimi, e vendos një dozë të seriozitetit në raport me të, nuk është problematike kjo punë. Apo për shkak se dikush nuk kupton ndryshe veç se kur ti ja kallzon një farfor me kufinin, që mos mi te i kalu kufet. Apo i kallzon seriozitetin tën në çështje të caktuar që ti dëshiron që të tjerët të vlerësojnë mbi bazë saj. E vendos që çështja se unë jam fëmijë juve, jam nepi juve, mbese juve edhe kështu me radhë, nuk ta lejon ty më ofendu mu fen dhe më ofendu mu shamin dhe më ofendu mu karakterin dhe diçka tjetër, apo e vendos një dozë të seriozitetit. Edhe kjo e lun një lloj të çasoj distancimit që ti e bën. Megjithatë ti mban lidhjet, ama veç se serioziteti jot kallzon një lloj të distancimit në raport me ta dhe kështu me radhë, atëherë kjo nuk prish punën inshallah. Ndërsa nëse është për distancimi, mos më vizitu, mos më taku, mos më komuniku, kjo ka mundësi që ftof raportet, po edhe ka mundësi që shkakton probleme të tjera të cilat janë ndoshta natyrës më të rëndë se sa kjo. Por megjithatë, ne duhet që të mundohemi me bëhet lidhje profesionale me krejt ata që i kemi obligim, dhe duhet që të mundohemi me bo sabër shumë me ta, sepse nuk është e lehtë, dhe ta lutim Allahun për udhëzimin e tyre, dhe të bëhemi shembulltyr të mirë me ta, dhe të mos e harrojmë se ne jemi thirrsa. Secili prej muslimanëve është thirrës në familjen e tij, qoftë edhe heshturazi. Çdo praktikues i fesë, çdo praktikues i namazit, çdo praktikuese e mbulesës është të bëu davet me mbulesën e vet, me namazin e vet, me moralin e vet, me sjelljet e veta. Atëherë ta përfaqësojmë Islamin ashtu siç don Allah Azza wa Jall dhe mos të veprojmë dhe mos të flasim diçka që ka mundësi dikush e përdor si pretekst që me ofendu fen, me ofendu mbulesën, me ofendu namazin tonë, Allahu na rujt. A lejohet me vesh ihramin e me shku afër Çabës me u fal, nëse s'ke pas mundësi as gjatë umrës me hy poshtë. Është për qëllim, wallahu alem, që me vesh ihramin duke mos e bën jetë umrën, po veç sa me bën një lloj hileje, dallavere që me hy poshtë mu falet hy pranë Çabës. Unë mendoj se nuk është e lejuar, sepse njerëzit që e mbajnë rendin në Çabë e kanë parasysh dëshirën e secilit nga muslimanët që me shku në Çabë, por e kanë parasysh një dobi më të madhe edhe një interes më të madh të ato që kanë ardhur dhe kanë me krye umrën. Atëherë kryerja e umrës nuk kryet umrja veç se rreth Çabës tu bota tavaf, apo nëse namazin në Çabë ki mund të më falë edhe dikon tjetër pak më larg, atëherë unë e shoh që duhet mund ndjek këshilla dhe udhëzimi i tëne dhe të respektohet rregulli i tëne dhe nuk bën me bu hile të tilla me hy poshtë tek tawafi me ihram e që realisht si muhrim, si të e bu umrën. Kjo llogaritet mashtrim e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka treguar se kushdo që na mashtron nuk është prej nesh. Pyetja e radhës po thot problemet hormoniale tek femrat janë duke ndikuar në marrëdhëniet bashkëshortore dhe familjare. Apo një këshill. Padyshim që ndryshimi i gjendjes së brendshme, hormoneve, ndikon te ndryshimi i gjendjes emocionale. Dhe ndryshimi i gjendjes emocionale ka mundësi shkakton një lloj përplasje, një lloj mosmarrëveshje, një lloj konflikti, ndoshta pa dëshirë, apo në këto raste duhet që wallahu alem motra në fjalë apo femra në fjalë që ta kuptoj këtë gjendje që është duke te i kalu në te, apo dhe të bëj sabër maksimalisht. Po gjithashtu
të kërkoj prej të tjerëve që i ka rreth ta kuptojnë mirë se nuk është me dëshirën dhe me vullnetin e saj, po them kushtojmë kjo nervoz dhe ky reagim dhe kështu me radhë. Dhe gjithashtu këshilla është edhe për ata të cilët janë rreth saj, qoftë burri i saj, qoftë fëmijët e saj dhe kështu me radhë, që të bëjnë sabër sepse kjo nuk është gjendja e rëndëmt e saj. Kjo është gjendja përjashtuese dhe është një gjendje që e mbisundon edhe aspektin emocional të saj. Atëherë të ketë një lloj të domethënë të sabrit të dyanshëm, të ketë një lloj të mirëkuptimit të dyanshëm që të mos nxirrin senet nga konteksti dhe të mos i mirret fjala gjatë momenteve që janë nervoz, të mos i mirret qëndrimi i caktuar, të mos i mirret nervoza e saj parasysh për shkak se janë rrethana në të cilat edhe ajo ka probleme me menaxhu veten e saj. Sepse ndryshimet hormoneve dhe ndryshimet që ndodhen tek gratë, sidomos gjatë kohës para ciklit, pas ciklit, pas shtatzanis, apo edhe në disa raste gjatë shtatzanis, apo kur fillon që të afrohet koha e menopauzës dhe kështu me radhë, gjitha ato ndikojnë në aspektin psikologjik tek femra, e që ajo ka me shfaq atë tek rrethi i saj. E njerëzit duhet që të jenë në farforme të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe të arsyetojnë njëri tjetrin për shkak se i lidh ata një raport i caktuar, për shembull raport familjar apo raport bashkëshortor, e duhet që të i kalojnë disa probleme të caktuara duke bërë sabër, duke e hap më shumë gjoksin, duke e mirë kuptuar gjendjen e saj, duke arsyetuar atë e jo që ta shfrytëzojnë atë për me bërë zënka dhe probleme. Çka është bereqeti dhe si ta shtojmë atë? Bereqeti është shtimi i mirësisë. Bereke i thonë kur shtohet mirësia e një gjëje. Nuk o kusht mu shtu veç në mënyrë të sasisë, por shtohet mundësia e përfitimit dhe shtohet e mira e saj dhe shtohet produktiviteti i saj shumë më shumë. Që sa i thonë bereqet. Do të thotë, nëse koha jon ka bereqet, 60 minutë që mbetet 60 minuta, po brenda 60 minutave kryjm disa punë që parimisht mos me pas ekzistu bereqeti na kishin shku shumë orë dhe s'u kishim kryer ato punë. Ndërsa i kryjm brenda 1 ore shumë punë. Që kjo është bereqeti në ku? Bereqeti në pasuri për shembull. Njeri ka mundësi që posedon shumë domethënë anë materialet, holla dhe kështu me radhë, por nuk mundet me kry punë. Ndërsa kur ka bereqet në pasurinë e tij, kryen shumë punë pa shpenzuar shumë parë. Allahu Azza wa Jall ja lehtëson dhe ja shton të mirat dhe jep sukses. Kjo është bereqeti në konceptin e islamit apo. E njeri ka nevojë për bereqet në shëndetin e tij, ka nevojë për bereqet në dijen e tij, në kohën e tij, në pasurinë e tij, në familjen e tij, në punën e tij dhe në të gjitha porët dhe etapat e jetës së tij. Na e lutim Allahun Azza wa Jall që na e bereqet. Si shtohet bereqeti? Al barakatu min Allah, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo bereqeti është prej Allahut. Bereqeti është prej Allahut. Atëherë ajo që është prej Allahut Azza wa Jall nuk mirret me zor, po mirret vetëm përmes rrugës që dëshiron Allahu. Allahu Azza wa Jall ka treguar se ka kohë të bereqetshme, ka vende të bereqetshme, ka gjëra të bereqetshme, e që krejt këtu janë të përmendura mbi bazë të argumenteve Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por neva që na intereson është se bereqeti arrihet vetëm përmes nënshtrimit ndaj Allahut. Vetëm përmes ndjekjes së fesë së tij, ndjekjes së Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithsesi nëse dëshirojmë që me pas të na efekt dhe me pas bereqet dhe mushtu e mira e saj, duhet që ta ndjekim urdhrin dhe udhëzimin e shpalljes në te. Nëse ndjekim udhëzimin e shpalljes në edukimin e fëmijëve tonë, kena me pas bereqet në familjet tona dhe në shtëpiat tona dhe në fëmijët tonë. Nëse ndjekim udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për shtimin e të mirave në raport të familjes,
Nëse ndjekim këtë udhëzim, ka më na ushtu bereqetin në familjet tona. S'ka më pas zënka dhe probleme, s'ka më pas telashe të cilat janë të pa arsyeshme. Ka mundësi që ndodhë diçka sepse njerëz jemi, ama ato te i kalohen lehtë dhe lojnë gjurmë të mira pozitive, sepse ne e kemi ndjek udhërrëfyesin ton, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe bereqeti vije vetëm nëse pasohet feja ashtu që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu që për me shtu bereqetin na duhet më nënshtruar Allahut, duhet më ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që Allahu azza wa jall më na jap bereqet në shëndetin ton, në jetën ton, në pasurinë ton, në familjet tona, në fëmijët ton dhe kështu me radhë. Nuk ka rrugë tjetër që të arrihet bereqeti veç se përmes nënshtrimit ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Axhallarët i kanë kaluar 16 vjet dhe ende nuk kanë do tokën, është mëkat. Është u fol për një problem që është tek ne, që njerëzit thotë i lojnë disa probleme që kanë mundësi mi zgjedh, për shembull vëllezërit mes veti, apo vëllezërit dhe motrat mes veti, i lojnë tek gjenerata e dytë, tek gjenerata e fëmijëve të tëne, që tashmë raporti i tij me atë tjetër nuk është raport vllau, por është raport djalë, dhe është raport çike halës dhe kështu me radhë, po. E këtu kanë mundësi që tani shkojnë duke prodhu probleme tjera. A është më udhës që ata të cilët janë vëllezër dhe motra mi zgjedh problemet eventuale që kanë mes veti, qoftë sa i përket çështjes së trashëgimit, qoftë sa i përket çështjeve tjera, apo milion problemet në trashëgimi e që pastaj gjenerata e dytë mos me gjet heq dhe fare gjuhët përbashkë dhe arsyetem, dhe kjo me shkaktu shkëputje dhe prishje të raporteve dhe lidhjeve farefisnore. Padyshim që duhet problemin me zgjedh ata të cilët janë të afërt dhe ata të cilët janë të partë. Vëllezërit dhe motra duhet me zgjedh problemin ata të partë, që mos me lën pasaj mu bart një telashe dhe një problem, e që ajo me pas shumë reflektime negative, qoftë në aspektin e urrejtjes, apo Allah në rujtë armiqësisë, apo të një konfliktit caktuar, apo edhe të shkëputjeve të lidhjeve farefisnore dhe armiqësisë dhe urrejtjes mes të afërmve të cilët janë të një fisi, të cilët janë të një shtëpie, të një oxhaku që thonë. Për këtë shkak Allah azza wa jalla udhëzoft prend dhe gjyshrit ton dhe të mëdhajt ton të cilët i kanë disa probleme që nuk po i zgjedhin. Allah azza wa jalla ata ju udhëzoft që mi zgjedh ato probleme dhe mos milion trashëgimi që pastaj ai problem dhe ajo trashëgimi e keqe ka mundësi shndrohet në një bela dhe një telashe më të madhe. Si ta menaxhojmë stresin në shkollë, në punë dhe kështu me radhë. Stresi padyshim që është një problem aktual të shumë njerëz. Që njerëzit për shkak të një jetë më dinamike që e kalojnë, po kanë stres apo e kry këto, apo e arri këto, apo shkoj këtu, apo kam sukses këtu dhe kështu me radhë. Besimtari i mbështetur në Allahun azza wa jall nuk do të me pas stres. Ai që e ngan urdhrin e Allahut, që Allahu azza wa jall thot se qul i'malu, punani. Allah ka me pa punën e juve dhe rezultatin e saj. Dhe pejgamberi ka me qenë dëshmitar, dhe besimtar ka me qenë dëshmitar. Fe idha azamta fatawakkal ala Allah, kur vendos për diçka thot Allahu, mbështet ju Allahut. Dhe ti nëse vendos me mësu, vendos me kry shkollë, me punu, mu martu dhe kështu me radhë, i mbështetesh Allahut azza wa jall dhe me njëherë e merr sebepin, e merr rrugën që të çon drejt suksesit, i mbështetesh Allahut dhe i përvilesh punës, i mbështetesh Allahut dhe e merr librin, i mbështetesh Allahut dhe del me punu herët mëngjes, çush kërkohet prej teje. Padyshim që stresi nuk ka vend, sepse ti në aspektin e brendshëm e ke plotësuar me mbështetjen e Allahut azza wa jall dhe aspektin e jashtëm e ke plotësuar me marrjen e sebepeve. Masoj veç mbetet dorëzimi. Çdo sen që Allah azza wa jall ka prusi rezultat, çdo sen që Allah azza wa jall ka prusi rrezik, do të më koni kënaqur me të, sepse kjo ka qenë caktimi jot. Njerëzit kanë stres kur nuk janë të mbështetur në Allahun azza wa jall çu duhet dhe kur nuk i marrin sebepet e jashtme çu duhet. Për këtë shkak na duhet që ti mbështetemi Allahut azza wa jall në çdo gjendje, apo dhe ti marrim sebepet çu ka kërkuar Allah azza wa jall. Atë mos janë shkarim atu, padyshim që rezultati që vjen ka me qenë caktimi Allah azza wa jall, dhe ne jemi të qetë me caktimin dhe kaderin
e Allahut azza wa jall. Për këtë shkak, ata të cilët kanë mendime të këqija, ata të cilët nuk kanë tawakkul mbështetjen në Allahun, ata të cilët nuk janë të kënaqur me kaderin dhe me caktimin e Allahut, me rrezikun, me notën, me suksesin, me rezultatin, nuk janë të kënaqur, këta kanë më godit me stres. Dhe këta kanë më godit me telashe, këto stresit në kam i që Allah në rujt në depresione, në ankth dhe kështë më radhë. Besimtari i cili jeton i qetë në hijen e dorëzimit të plot ndaj Allahut dhe ndaj caktimit të tij, dhe gjithashtu në hijen e nënshtrimit dhe marrjes së sebepeve, atëherë ky njeri nuk ka më pas telashe me stres, bile stresi ik prej të tillët që ju ka mbështet Allah të zgjal në këtë formë. Si ta dim se a duhet me fol ndaj një zullumi që po na u bëhet, apo duhet të heshtim? Parimisht, Allah azza wa jall thot: la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allahu nuk dëshiron që dikush ta shfaqë të keqe, të flas për të keqe, vetëm se nëse ajo e keqe, ai zullum i ka ndodhur atij. Apo nëse ai zullum, ajo padrejtësi të ndodh, ki të drejt me fol muanku. Po e këqyr ti në atë aspektin që kjo padrejtësi, ky zullum, nëse flas për te, a ka me marr për masa më të mëdha, apo ka me shku duke u tkur dhe kanë mu vetëdijsu të tjerët që me pengu këtë zullum? Nëse ta mërmenja që kur flet për një zullum caktum, flet për një lloj të keq përdorimit caktum që ndodh, flet për një dukuri të keqe që të ka godit apo i ka godit të tjerët, e din se kur të flet për te, ka mundësi që penguhet ajo, ka mundësi që vetëdijsohen njerëzit, ka mundësi që largohet edhe kryesi atij zullumi. Nga zullumi që është duke bu, duhet me fol. Po nëse e din që ka mundësi nuk ka negativ pozitiv të folurit për atë zullum, vetëm ka ndikim negativ ajo, nuk ka ndikim pozitiv, po ka vetëm ndikim negativ, atëherë më mirë është me bo sabër dhe mi shfaq ankesat tua para Allah të zogjel e jo para njerëzve. Disa persona kanë fat keq, i ndodhin shumë sprova, mundime, do më thonë një njerëz që s'kan fat, janë baksus që i thot popull dhe kështu me radhë, çfarë këshille dhe çfarë shpjegimi ka kjo çështje? Çështja se një njerit i shkojnë do telashe vazhdimisht dhe kështu me radhë, e para që na duhet të ditë është se Allahu azza wa jall dikon e sprovon me një sprovë caktuar që ta sheh se a është falënderues, mirënjohës apo është mohues, karshi caktimit të Allahut azza wa jall dhe karshi dhuntive dhe mirësive që Allah azza wa jall ka. Nëse i ndodh dikujt një fatkeqësi, e din se prej Allahut është dhe ky munduhet me qenë edhe në fatkeqësi mirënjohës, edhe në fatkeqësi falënderues, dhe e din se Allahu ka dashur më ka sprovu me te, Allahu ka dashur më ka ndodh kjo, une nuk largohna kur nga dashuria dhe nënshtrimi dhe mendimi i mirë për Allahun azza wa jall, le të dinë që kjo sprovë për te është veç ngritje nderegje dhe veç fat mirësi për te, sepse ka me gjithë shpërblimet të shumë thjeshta në ditën e gjykimit. Po nëse i ndodhin këtu sprova dhe këtu, po them kushtimisht fatkeqësi, dhe ky njeri veç shkon duke reflektu negativisht, shkon duke u largu prej Allahut, shkon duke pas mendim të keq, shkon duke e shfaq një lloj mlefi ndaj asaj që është i ndodhur, padyshim që kjo është sheh e keqe që njeri duhet vazhdimisht me korrigju veten se nëse Allahu po më sprovon, ashtu ma dashur mirë nai. Këtu nuk janë si shkak vetëm që une kam gjunohe dhe nuk jam burr i mirë dhe nuk jam rob i mirë i Allahut, vin këtu mëkate dhe vin këtu fatkeqësi. Po nëse une penduhna, përmirësuhna, lutë Allahun azza wa jall i marr sebepet për mu largu nga të këqijat, padyshim që Allah azza wa jall edhe ato që ta dërgon si sprovë përmes saj ti përfiton dhe ngritesh tek ai. Është më rëndësi me kuptu që çdo gjë që ndodh me dëshirën e Allahut azza wa jall, e ne duhet që ta ndjekim dëshirën e Allahut azza wa jall sheriatike, që ti nënshtrohemi atij edhe të jemi nga robërit durimtar dhe falënderues në çdo gjendje që gjendemi.